Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka vendosur për numrimin e 1472 vend votimeve, si dhe ka urdhruar KQZ-n që të largojë nga rezultati përfundimtar i zgjedhjeve votat e ardhura nga Serbia. Kreu i Nismës Socialdemokrate Fatmir Lima i tha se me vendimin e PZAP-s, koalicioni Nisma AKR-PD kalon pragun zgjedhor. Ai theksoi se me vendimin e PZAP-s u dëshmua ajo që është thënë për votat e ardhura nga Serbia. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të presë edhe 24 orë për të zbatuar vendimin e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Bëri të ditur zëdhënësi Komisioni Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi, pas vendimit të PZAP-s për rinumrimin e 1472 vend votimeve dhe anulimin e votave nga Serbia. Ai tha se në bazë të këtij vendimi lejohen edhe ankesat në Gjykatën Supreme. Këtu kanë parasysh sidomos dy vendimet që kanë të bëjnë njëri me përjashtimin nga rezultati të një pjesë të fletë votimeve dhe tjetëri për rinumrimin e 1472 vend votimeve. Në këto vendime ka këshillë juridike që lejon pra ankesën kundër këtyre vendimeve në Gjykatën Supreme, prandaj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i obliguar të respektoj këtë afat ligjor para se të procedoj më tutje. Pas vendimit të panelit për ankesa dhe parashtresa, ku urdhëron KQZ-n të largoj nga rezultati përfundimtar votat e ardhura nga Serbia, reagoi Nisma Socialdemokrate, e cila ka mirëpritur vendimin e PZAP-s. Kryetari Nismës Fatmir Lima i tha se Nisma është parti parlamentare dhe me këtë vendim u dëshmua edhe njëherë se në Kosovë ka ligje që respektohen. Me rezultatet e rregullta, në respektim të ligjit, ashtu siç e përcaktoi ligji, Nisma dhe partneret janë parti parlamentare, janë subjekt parlamentar. Nga vendimi i BZAP-it për të anulluar atë koti kontrabandë të ardhën nga Serbia, është me sigurt, është ligjore, është një Kosovë e cila ka institucionet e cila të respektojnë dhe mbrojnë ligjin. Paneli për ankesa dhe për ashtresa ka pranuar 100 ankesa nga subjektet politike, 3 ankesa janë hedhur të paafaqshme dhe të palejuara, 25 ankesa janë refuzuar të pabazuara dhe një ankesë konstatohet e tërhequr. Për anulimin e votave të ardhura nga Serbia reagoi Lista Serbe. Vendimi për të mos lejuar serbëve të zhvendosur të drejtën të zgjedhin se kush do të përfaqësojë interesat e tyre dhe të luftojë për kthimin e tyre është thjesht i motivuar politikisht dhe nuk ka asnjë bazë ligjore, thuhet në deklaratën e kësaj partie, si shprehet ky subjekt politik, edhe me këtë dhunë politike, Lista Serbe ka gjithsej 10 mandate në duar, bazuar në vullnetin e shprehur në mënyrë demokratike të popullit serb, thot Lista Serbe. Ideja për Schengenin e vogël në Ballkanin Perëndimor po vlerësohet në mënyra të ndryshme nga analistët politikë. Një pjesë e tyre konsideron se kjo ide bie ndesh me procesin e Berlinit, i cili ka për synim për afrimin e vendeve të Ballkanit me BE-n, ndërsa disa të tjerë vlerësojnë se Kosova mund të përfshihet në këtë projekt duke qenë në harmonizim edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Marveshja e ohrit e arritur midis kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, atit të Maqedonisë Veriut Zoran Zaev dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për Schengenin e vogël të Ballkanit Perëndimor, është vlerësuar si veprim i një anshëm nga udhëheqësi i Institutit Epik Demus Shasha. Sipas tij, kjo ide për mini Schengen ka krijuar konfuzion në opinion, për shkak se të gjitha sfidat që po tentohen të adresohen me këtë ide, duhet të adresohen në fakt në procesin e Berlinit që ka filluar që 4 vite, ku marrin pjesë kancelarja gjermane Angela Merkel, presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe të tjerë. Përjashtimi i kancelarës Merkel dhe presidentin Macron nuk i bën mirë rajonit, nuk i bën mirë veçanti Kosovës dhe Shqipërisë, dhe rrjedhimisht Kosova duhet marrë me një dosë madhe skepticizmi këtë nismë dhe duhet të insistoj se çdo sfidë e Ballkanit Perëndimor të zgjidhet në dialog me Bashkimin Evropian dhe vendet mike, respektivisht kuadër procesit të Berlinit. Kjo iniciativë kështu nuk ka sens. Sfidat cilat tenton të zgjidh, nuk mund të zgjidh një forum më dobët se sa që ka qenë dhe se sa që është procesi i Berlinit. Prandaj këtu është një konfuzion i cili ka lindë me krimin e kësaj iniciative.
Me anë të Shengenit e vogël, tri shtetet që mbështesin këtë ide, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia, synojnë që Ballkani të shndrohet në një vend më të mirë për jetesë, të ketë lëvizje vetëm me letër njoftim, lëvizje të lirë të mallrave, duke u bërë kështu faktor shumë i rëndësishëm për kontinentin evropian. Analisti politik Artan Muaxhiri mendon se mini Shengeni nuk bie në kundërshtim me procesin e Berlinit. Ky është vetëm një lloj testi i potencialit për bashkëpunim. Pra, ekziston ky potencial, si mund të realizohet një bashkëpunim më i madh nga vetë vendet e Ballkanit, jo në direktivat e drejtë për drejta të BE-s, mirë po me një lloj mbikëqyrje nga BE-ja. Pra, nuk e shoh as dramatike këtë organizim, sepse në fund fundit gjëja më e keqe që mund të bëhet është që të dështoj, pra nuk është ndonjë projekt i cili është kështu me peshë të jashtëzakonshme, më shumë e shoh si një lloj testimi, si një lloj prekje e pulsit e mundësisë për bashkëpunim, posaçërisht duke i ditur raportin mes Kosovës edhe Serbisë. Ideja për krijimin e një Shengenit e vogël në Ballkan u kritikua nga zyrtarë të ndryshëm, duke e quajtur këtë si tentim për ta krijuar një Jugosllavi të re, por e cila u mohua nga vetë ideatorët e mini Shengenit. Njohësi i integrimeve evropiane nga Instituti EPIC dhe Mushasha është i sigurt se Serbia do të dominojë në këtë projekt. E nuk mund të mohojmë faktin se Serbia do jetë vend më i fuqishëm politik, ushtarak dhe ekonomik në atë takim, dhe rrjedhimisht nuk mund të mohohet influenca e saj pastaj në tërë Ballkanin perëndimor, po tani përmes një mekanizmi të zyrtarizuar. Çdo veprim i njëanshëm të vendeve të Ballkanit perëndimor drejt BE-s është i gabueshëm dhe i dëmshëm për perspektiven tyre integruese. Por sa e vështirë është që të jetësohet një projekt i tillë në Ballkanin perëndimor, kur dihet që Serbia dhe Bosnia nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Asnjë projekt pra nuk mund të mendohet pa i pas parasysh edhe problemet të mëdha që janë në Ballkan. Posaçërisht mes Kosovës edhe Serbisë, mes Bosnjës edhe vendeve tjera, mes tendencës për dominim të Serbisë, prandaj edhe nëse eventualisht mendohet një formacion i tillë, një ide e tillë, atëherë kjo ide gjithsesi se do t'i ketë parasysh edhe këto probleme. Pra do të mendohet duke i pas parasysh këto probleme dhe duke tentuar që ti të i kaloj. Nëse ka mundësi, nëse jo, atëherë natyrisht se do të hiqet dorë nga kjo ide. Presidenti i vendit Hashim Thaçi kishte refuzuar pjesëmarrjen në samitin e Ohrit, duke u bazuar në disa arsye. Së pari, Kosova qëllimisht ishte anashkaluar nga Serbia në samitin e parë të kësaj iniciative të re rajonale. Së dyti, vizioni i vetëm i Kosovës mbetet antarësimi në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Prandaj ne nuk duam që në asnjë rrethant ta zavendësojmë perspektiven tonë euroatlantike me çfarëdo iniciative rajonale, kishte deklaruar Thaçi. Gjykata speciale ka intensifikuar ftesat për t'i marrë në pyetje pjesëtarët e ishushtrisë lirimtare të Kosovës si asnjëherë më parë që kur u themelua. Organizata veteranëve të luftës thotë se sipas informatave që ka, akt akuzat e para mund të ndodhin brenda muajit nëntor. Po ashtu avokatët konsiderojnë se akt akuzat e para mund të ngritën shumë shpejt. Sot ftesë nga gjykata speciale ka marrë Shefqet Buçaj, ish ushtari UÇK-s nga zona e Pashtrikut. Këtë përmes një postimi në Facebook e ka bërë të ditur kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati. Dje ftesa kanë marrë edhe dy ish ushtarë të UÇK-s përfshirë dhe deputetin e vetëvendosjes Recep Selimin. Kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Gucati konfirmon se deri më tani gjykata speciale ka dërguar 250 ftesa për intervistime. Ai paralajmëron se brenda këtij muaji mund të ngritën rreth 3 akt akuza nga zyra e prokurorit të specializuar. Sipas informacionit ju zyrtore që i kemi dhënë tash apo numrin ju këtij zyrtar, fitet mbi 250 ftesa. Numri më është në cilësinë e dëshmitarëve. Ftuam. Kemë edhe numrat e dyshuar. Rata shumë besohet për gjykatës speciale mazë. Kjo është ka fillu për i funë dhe ka arderi në krytë, me siguri që si do të fësot me siguri, një nuk e dim për presidentin, po masë është shutash edhe kryetari parlamentit, ka dri veseli edhe generali Recep Selimi, një ndërë themelju së që kësë, me siguri mund të ashtë fëtohet, mund të fëtohet edhe gusht tjetër. Në bazë informacionin që posedojmë, ne i presim akta akuzat e para, shumë shpejt, ndodhë tash këtë mujnë, të tri akta akuzat.
Avokati i disa të dyshuarve tëftuar për intervistim Tahir Recaj, këtë intensifikim të punës prokurori speciale e shesi fazën përfundimtare të hetimeve. Ku vetëmungët vetëm kene një intensifikim matë malë të thirive nga në prokurori speciale dhe omër specializuar, është përri të avërse që të kedi gënë rëtë në qenë pakos, ma pakos e ma shumë tëftuar, qoftë në cilësit dyshurë ose në cilësit dëshmitarve, dhe besoj që prokuroria është në fazën përfundimtare të përfundimit të hetimeve. Edhe avokati tjetër i disa të dyshuarve nga prokuroria speciale në Hagë, Arjanit Koci, thotë se prokuroria është duke kryer punën e saj. Prokuroria po e kryen punën e vet, ata po i dërgojnë ftesat. Ne kur e kemi votu, gjykatën speciale kemi ditë që do të ftohet dikush. Dhe mu kjo nuk më befason, si do qofë fakti që dikush është ftu, nuk do të thotë që është fajtor, unë jam i bindur që shumica prej tyre kanë medalj faqe bardh, edhe nuk do të kenë ndonjë problem, edhe nuk duhet na shqetësojnë këto. Avokatët Recaj dhe Koci thonë se pas intervistimeve mund të ngritën akt akuzat e para, edhe pse nuk shohin të ketë arsye ligjore për arrestime dhe paraburgime. Po spekulor shumë në media se mund të ketë arrestime, kjo është në kompetencë ekskluzive të prokurorëve dhe dhomave specializuara. Unë personalisht vlerësuar nga aspekti profesional nuk vlerësoj se ka arsye ligjore për arrestime dhe paraburgime, për faktin se gjithë personat eftuar për jashtim në rasti që ka qenë, janë përgjigjur thirrje, do të thonë nuk ekziston rreziku, gjithë kanë shprehur dëshmërinë për bashkëpunim. Proceduralisht, marrja në pytje të pandehurit, që ndryshe kolokvialisht quhet edhe mbrojtja të pandehurit, është veprimi i fundit para ngritjes së akt akuzës apo pushimit të procedurës. Nëse ndjekim këtë logjik, natyrisht se tash pritet që të ngriten edhe akt akuzat e para, ky numër i madh i ftesave duhet të qartësuar, nuk ka të bëjë vetëm me të dyshuar. Këtu ka të ftuar edhe dëshmitar, edhe të dyshuar, edhe prandaj edhe po krijohet një përshtypje që ka shumë ftesa. Ndërkohë gjatë javës së kaluar, ftesë nga gjykata speciale në Hagë kishin marrë edhe ish-krye parlamentari i Kosovës, Kadri Veseli, i cili bëri me dije se është ftuar nga gjykata speciale në Hagë për intervistim më 4 dhjetor. Por edhe kryetari i komunës së Drenasit, Ramiz Ladrovci, i cili njoftoi se do të intervistohet në cilësi të dëshmitarit më 19 nëntor. Ndryshe i ftuari i parë për të marrë në pyetje nga Prokuroria Speciale ishte Rustem Mustafa, i njohur si Komandant Remi. Ftesa ju bë më 6 dhjetor 2018, ndërsa u paraqit në Hagë më 14 janar të vitit 2019. Edhe i shushtari UÇK-s Gani Krasniqi ka njoftuar se ka pranuar ftesën nga zyra e prokurorit të specializuar për të intervistuar me 11 dhe 12 nëntor. Ai ka thënë se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës pasi e kanë obliguar, siç ka potencuar, një pjesë e deputetëve të papërgjegjshëm të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të cilët votuan ligjin për specialen. Pason një përmbledhje e informacioneve shkurt. Presidenti Hashim Thaçi sonte do të marrë pjesë në darkën e shtruar nga Presidenti i Republikës së Francës, Emmanuel Macron, në fillim të forumit të paqes në Paris. Para darkës, Presidenti Thaçi do të ketë një takim me Presidentin Macron, me cilin do të bisedoj për perspektivën e europiane të Kosovës, me theks të veçantë të nevoja për një vendim të mënjershëm dhe meritor për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Presidenti Thaçi nesër do të flasë në një panel të veçantë për sukseset dhe sfidat e ndërtimit të paqes së qëndrueshme në Kosovë. Ministria e Jashtme e Kosovës e cilëson si gënjeshtër lajmin për tërheqjen e njohjes së Kosovës nga Gana. Jetlir Zyberaj, këshilltari i Ministrit të Jashtëm në detyrë të Kosovës, Bexhet Pacolli, tha se ky është një tjetër lajm i rrem. Është një propagandë vazhdueshme dhe një fushatë ndyrë nga Ivica Dačić dhe është e kotë të humbësh kohë me të, ka thënë Zyberaj. Dačić në anën tjetër u ka thënë medjave në Beograd se Gana është shteti 16 që ka tërhequr njohje ndaj pavarësisë së Kosovës. Më 23 janar 2012, Gana e njohu Kosovën si shtet të pavarur. Të njëjtin vit, të dy vendet vendosen edhe marrëdhënie diplomatike. Minatorët e Trepçës sot kanë hyrë në grevë.
Këtë e ka konfirmuar Gani Osmani nga sindikata e punëtorëve të kësaj ndërmarrje. Sipas tij, hyrja në grevë ka ardhur si pasojë e mosmarrjes së pagës së tetorit dhe kushteve jo të mira të punës. Ai tha se greva do të vazhdojë deri në plotësimin e kushteve të kërkuara. Minator të kombinatit metalurgjik Trepça thonë se kjo ndërmarrje është duke kaluar në një fazë të vështirë financiare, edhe si shkak i mos menaxhimit të duhur. Trepça është shoqëri aksionare ku 80% e aksioneve janë të qeverisë së Kosovës, kurse 20% janë aksione të punonjësve të kësaj ndërmarrje. Për të pestën herë me radhë, punonjësit e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit kanë protestuar kundër vendosjes së presidencës në objektin e kësaj ministrie. Labinot Berisha, kryetari sindikatës së kësaj ministrie, tha se nuk janë kundër vendosjes së presidencës në këtë objekt, por që janë kundër zhvendosjes së tyre në objekte private. Ai tha se protesta do të vazhdojë edhe në ditët e ardhshme. Ka dështuar të mbahet seanca gjyqësore ndaj ish-ministrit të administratës dhe pushtetit lokal Ivan Todosievic, i cili akuzohet për veprën penale nxitja urrëties, përçarjes ose mosdurimit kombëtar racor, fetar apo etnik. Todosievic akuzohet nga Prokuroria Speciale e Kosovës lidhur me deklaratat fyese për masakrën e Reçakut. Shkaki i dështimit të seancës ishte kërkesa që kishte bërë mbrojtja të akuzuarit përkatësisht Nebojša Vlajić. Ai këtë kërkesë kishte bërë pasi sipas tij ftesën nuk e kanë pranuar, ashtu siç parashihet, 8 ditë para mbajtjes së seancës, por 6 ditë më parë. Seanca e ardhshme pritet të mbahet më 20 orë. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarave të torturës shënoi 20 vjetorin e themelimit, me çrast organizoi panel me të mbijetuarat e dhunës seksuale gjatë luftrave në vende të ndryshme të botës. I pranishëm ishte edhe laureati i çmimit Nobel për paqe për vitin 2018, dr. Denis Mukwege. Laureati i çmimit Nobel për paqe 2018, aktivisti i të drejtave të njeriut, dr. Denis Mukwege nga Kongo, tha se 20 vjet pas luftës në Kosovë nuk është dënuar asnjë i dyshuar për krimin e luftës, dhunën seksuale në konflikt. Ai përgëzoi shtetin për mbështetjen që ju ofron grave të dhunuara, që ta shëndrojnë vuajtjen dhe dhimbjen në forcë. Ne e kemi obligim të imbrojmë fëmijet, gratë, personat në nevojë, gjatë konflikteve dhe të japim reparacione. Kudo që shkojmë, do të gjejmë pasojat e njëjta, por në Kosovë përdhunimi është përdorë si teknik e spastrimit etnik, ose duke obliguar popullatën të ikë prej vendit. Përgjegjësia jone përbashkët ka për qëllim të i përgjigjet me humanitet kësaj të keqe. Roli ynë është që të i përkrahim, të i udhëzojmë dhe të kemi një qasje në nevojat e tyre. Vasfije Krasniqi Gutman e mbjetuar e luftës seksuale gjatë luftës në Kosovë, cila theu tabun dhe u bë gruaja e parë që rëfeu të merin e përjetuar, tha se drejtësia është e drejta e tyre dhe atë po e kërkojnë. Nuk është e lehtë kur flas për përjetimin tim, e sidomos në Kosovë. Jeta ime ka ndryshuar në mënyrë dramatike dhe nuk jam vasfia që kam qenë më parë. Ajo që na duhet në Kosovë është që të punojmë me fëmijët tanë, sepse ata vuajnë nga trauma tona. Për një vit është bërë progres, por duhet punuar ende më shumë. Drejtësia është e drejta jonë. Dalal Ali Kairo e mbjetuar e dhunës seksuale gjatë luftës në Irak, derisa rofeu për ngjarjen që i kishte ndodhur, kërkoi që përdhunuesit të përballen me drejtësinë. Në vitin 2014, Isisi erdhi në fshatin ton dhe na than që ne nuk do t'ju bëjmë gjë dhe ne nuk do t'ju vrasim. Arsyeja pse nuk na bën gjë ishin fqinjët tan, sepse ata na tradhtuan. Pas orës 3 pasdite na than se nëse nuk arratiseni do t'ju vrasim të gjithve. Disa prej ne ekëm me veturave, disa në këmbë. Ata i vran të gjithë burrat. Përdhunuesit duhet t'i nënshtrohen drejtësisë. Unë jam mbijetuar dhe nuk di gjë për fatin e familjes time. Mer Ajang e mbijetuar nga Sudani Jugor dha mesazh për të gjithë të mbijetuarat e dhunës seksuale.
Unë kam përjetuar dhunën seksuale në moshën 7 vjeçare, por isha e shtyrë nga zemrimi dhe duke i parë të mbijetuarit e tjerë nga vendet e tjera. Dëshira ime thellë është që unë të shërohem dhe është një rrugë gjatë për ta trajtuar këtë rrugë të shërimit. Të bëhemi së bashku me të tjerët është më e mira. Mesazhi im për të gjithë të mbijetuarit në gjithë botën është se nuk jemi të vetmuar në këtë luftë. Drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës Feride Rushiti, thasë se themeluan këtë qendër për t'ju dalë në ndihmë këtyre viktimave që të rikthejnë shpresën. Në të vërtetë, dhuna seksuale gjatë luftës ka qenë krimi më pak i raportuar, dhe njëkohësisht mund të themi krimi më pak i dënuar, jo vetëm në Kosovë, por anëmban botës. Dhe kjo ka bërë që të mbrohen autorët e krimit fatkesisht. Pra të jipet liria gjelatit, si shta doktor Mukwege në konferencën për presë, dhe të izolohet dhe të mbarë të heshtur e mbijetuara. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, tashë 20 vjet është përpjekur të ndihmoj të mbijetuarat e torturave, në veçanti të mbijetuarat e dhunës seksuale nga koha e luftës, me qëllim që t'i ofroj shërbime rehabilituese, mjekësore dhe psikosociale. 20,000 survivors. Si pas Ministrisë Mjedisit, në Kosovë janë rreth 352.000 ndërtime pa leje. Kjo i bie që 2 në 1 qytetar janë duke jetuar në shtëpi apo banesë pa leje. Në korrekt, këtë vit ka filluar zbatimi i ligjit të ri për ndërtimet pa leje. Ligji i miratuar kohë më parë për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje nuk po jep rezultate të duhura. Prej aplikimit të këtij ligji, vetëm rreth 150 qytetarë kanë aplikuar për legalizim të objekteve, ndërsa të tjerët si duket nuk janë të interesuar për këtë çështje, me që ka problemet theksuara në këtë ligj. Përmendet autoriteti që u jepet gjeodetëve për matjen e objekteve të banimit. Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor pritet që gjatë kësaj jave të nënshkruajë disa urdhra administrativ që rregullojnë këtë çështje. Numri i objekteve të ndërtuara pa leje gjatë vitit 2019 besohet se është rritur dhe se gjendja dita ditës po keqësohet duke prishur pamjen e qyteteve në Kosovë. Në 5 qytete e komunave më së shumti ndërtime pa leje hyjnë Prishtina, pastaj Ferriza e Gjilani me nga 32.000, Prizreni me 27.000 dhe Malisheva me 19.000 sosh. Ndërsa nga 15.000 ndërtime ilegale janë evidentuar në Lipjan dhe Suarek, nga 14.000 në Drenas dhe Ravovec, 13.000 në Pej dhe nga 12.000 në Dragash dhe Klin, 11.000 në Deçan, ndërsa komunat tjera më pak se 10.000 ndërtime pa leje. Është çështje e komunës që të kontrollojë territorin e komunës respektive në mënyrë që mos lejoj që të ketë ndërtime pa leje, sidomos në këtë fazë. Ndërtimet që ndodhen tash nuk do të jenë objekt i trajtimit në bazë të ligjit për trajtim të ndërtimeve pa leje. Kështu që gjithë ata qytetarë që mendojnë se do të ndërtojnë tash pa leje urbanistike, pa marrë leje nga komuna, gabojnë sepse ligji nuk i trajton këtë lloj të ndërtimeve që ndodhin tash. Brenda javës do të kemi të gatshme udhëzimet administrative, të cilat mandej rregullojnë secilin shqetësim qytetar për sa i përket çështjeve të katastrit. Procesi i legalizimit duhet të menaxhohet kryesisht nga komunat e këto të fundit nuk kanë as kapacitetet njerëzore e as mjetet financiare. Në Prishtinë llogaritet që janë mbi 46.000 objekte pa leje. Prej se është kompletuar ligji që e 4 muaj, kanë aplikuar vetëm 124 qytetarë për legalizim. Me këtë ritëm, legalizimi në Prishtinë do të përfundon pas 104 vitesh. Në Prishtinë, mbi 90% e ndërtimeve kolektive të ndërtuara pas lufte janë të papranuara teknikisht që e shton dukshëm këtë barrë. Nëse kësaj shtohet se në ndërkohë mund të vazhdon trendi ndërtimeve tjera pa leje dhe pa pranim teknik, atëherë situata është pothuaj pasgjidhje. Tash jemi duke parë që gjeodetët, një pjesë e gjeodetëve janë duke keqpërdorur pozitën e tyre dhe janë duke i fryrë çmimet e tyre për shërbimin e matjeve gjeodezike të ndërtesave. Ka raste që shkojnë edhe 10 fish apo më shumë, mirë po kjo duhet të rregullohet nga Ministria Planifikimit Hapësinor që të bëhet me udhëzim administrativ që të përcaktohet çmimi ku askush të mos ka shpërdor pozitën e vet për rastin për të cilën ndodh tash çështja e legalizimit. Për zgjidhjen e këtij problemi të madh duhet përkushtim serioz nga Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor. Aty duhet të përcaktohet vlera e saktë buxhetore e nevojshme pasi kapitali njerëzor, si dhe shumë e rëndësishme plani dinamik. Nuk zgjidhet ky problem vetëm me fletushka e fletpalosje.
Në qofë se nga 20 legalizime bëhen në ditë në Prishtinë, 20 në ditë, Prishtina se nevojitën 10 vjetë për me përmbyllë këtë proces. Për lene që kjo është për momentin përthuj e parritun, në 4 mujtë e fundit kanë apliku diku 140-150 qytetarë, me këtë ritëm Prishtina se nevojitën mbi 100 vjetë për me përmbyllë procesin e legalizimit, pa i marë parasysh objektet të cilat në ndërkohë do të fillojnë të ndërtohen pa leje. Për çka këtë një numri jashtëzakonisht të madh të ndërtimeve, jemi të folë me qindra mijëra, është e pa mundun që gjeodetet ekzistues me i përballë gjithë këtë fluks. Ashtu që njëni prej problemeve kryesore për mendimin tem që do të dështoj përsëri legalizimi është pikrisht gjeodetet. Do të thonë gjeodetet i kemi me numër shumë të vogël dhe ata presupozoj që do ta hajtë themi keq përdurin këtë momentum për mi rritëshmimet e tyne. Kjo është gabim. Ndryshe, Prishtina është përballur me ndërtime pa leje dhe sot në kryeqytet janë 46.000 ndërtime pa leje. Duke e pasur parasysh edhe nivelin e mirëqenjes së qytetarëve në vend në këtë proces të ri të trajtimit të ndërtimeve pa leje, do të aplikojnë edhe masa me 2 lira, 1 euro për metër katror për kategorinë e parë të ndërtimeve dhe 2 euro për metër katror për ndërtimet e kategorisë së dytë. Instituti i Prishtinës për studime politike, Grupi për studime juridike dhe politike dhe Instituti GAP organizuan tryez diskutimi me temën Agenda për reforma evropiane në sektorin e punësimit. U tha se sundimi i ligjit dhe qeverisja e mirë kanë rëndësi të madhe në punësim dhe janë tema që ndërlidhen me njëra tjetrën. Në tryezën Agenda për reforma evropiane u kërkua vullnet politik për të përmbushur prioritetet e kësaj agjende. Me këtë rast, ambasadori mbretërisë së Holandës, Gary Williams, tha se marrëveshja e stabilizim asocimit është element kyç dhe udhërrëfyes për Kosovën drejt BE-s. Holanda ka qenë dhe do të jetë një nga shtetet themeluese të BE-s dhe do të mbështesim Kosovën për këto reforma. Presim një proces gjithë përfshirës. E rëndësishme për qytetarët dhe Kosovën është tema e punësimit. Shpresojmë vërtet që ky projekt do të ketë vëmendje të agjendës si një nga veglat për të ecur drejt integrimit në BE. Sundimi i ligjit, qeverisja e mirë, konkurrueshmëria dhe punësimi janë temat që ndërlidhen dhe shumë të rëndësishme. Është koha të riorganizohemi në procesin e integrimit evropian. Koha është tani. Shpresoj që kuvendi e qeveria të konstituohen së shpejti. Suzana Bytyqi Akgjiu nga zyra e BE-s në Kosovë tha se duhet menduar për strategji të reja dhe përfshirjen sa më të madhe të grave në punësim. Shohim një lëvizje do të thotë sa i përket punësimit të grave dhe rritjes së pjesëmarrjes së tyre në punë, po shpresojmë që në vitet e ardhme të shohim që roli i agjencisë përkthehet pastaj edhe në këto dënat makro dhe përgjithsinë përmirësim të situatës sa i përket punësimit. Prezantimin e raportit Agjencia e Punësimit të Republikës së Kosovës, raport monitorues, e bëri Butrin Berisha, hulumtues në Institutin e Prishtinës për Studime Politike. Sot kërkohet sigurimi i zbatimit të ligjit mbi Agjencinë e Punësimit përmes funksionalizimit të agjencisë për punësim, ndarjes së buxhetit të nevojshëm dhe mundësisë së agjencisë për të zbatuar masa aktive të tregut të punës. Ndryshe, Agjencia e Punësimit ka 34 zyra të punësimit në 4 komuna dhe pritet që së shpejti t'i hapet dhe në komunat e reja, Partesh, Klokot dhe Mamush. Me ndeshjet e sotme, Vushtria Ferizaj dhe Dugagjini Flamurtari ka përfunduar xhiro e 15 e IPKO Superligës në futbol. Këto janë rezultatet komplete. Llapi Prishtina 1-1, Feronike Lidrita 0-0, Trepqa 89 Ballkani 0-0, Gjilani Drenica 1-1, Vushtria Ferizaj 3-1, Dugagjini Flamurtari 1-2. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në adresën tonë të internetit www.rtv21.tv. Mirëmbëjtje.